Shkoj kompania greke ta bëj ngriqitecin. Që pun ka me Roskovecin? Jam këtu me ju kundër kësaj veprimtarie kriminale, e cila është si dy pika ujë me inceneratorin. Tham keq. Që të ketë turp Ëngjëlla Gaci, që është bërë bashkë me Edi Ramën, bashkë me Malinda Bufin, për ta bërë tecin këtu, sepse e kanë menduar si më kollaj për të nënshtruar këtë zonë edhe për ta shkatruar atë. Prandaj ju ftoj qendres heroike. Edhe këto piketat që kanë vënë këtu, ku është Vareja? Ku është Vareja këtu? Edhe merrni çdo mjet. Merrni çdo mjet kundër këtyre maskarinëve. Kundër këtyre pushtuesve. Kundër këtyre pushtuesve. Edhe armët duhet marr. Edhe armët duhet marr, kaq për të mbrojtur këtë kalamaj. Dakor. Aty mua këtu më keni, me kallash në dorë më keni. Ditë që lloj mirë. Nuk më drejtë dora, pa. Të morë 2 metra bash. Hajde, për çfarë? Të morë 2 metra bash. Për çfarë? Edhe forca.